Edhe pse afati i veprimtarisë së grupit të dialogut përfundon në muajin korrik, përfaqësuesit e mazhurancës dhe opozitës janë shumë larg dakordsisë për ndryshimet e pritshme të kodit zgjedhor. Nuk do doja ta thoja ka dështuar, ne vazhdojmë të besojmë që Partia Socialiste do t'i thrasë arsyes, do t'i thrasë seriozitetit politik. Në intervistën për RTS-n, deputetja e Partisë Demokratike Dhurata Çupi tha se mazhuranca ka refuzuar rimbledhjen e grupit të dialogut nga mbledhja e fundit zhvilluar disa javë më parë, ku kryekomisioneri shtetror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi paraqiti tha ajo platformën për reformën zgjedhore, veçanërisht për votën e emigrantëve. Zoti Celibashi tha: "Po, Shqipëria ka nevojë sot për një reformë të thelluar zgjedhore." Çupi e konsideron padrejtësi ndaj opozitës mungesën e dakordsisë së mazhurancës për të rikthyer koalicionet para zgjedhore. Kemi përcaktuar prioritetet e reformës zgjedhore. Kthimin e marrëveshjes 5 qershorit, drama e theu marrëveshje, të gjithë dim format e pandershme që përdori për të mos e zbatuar marrëveshjen 5 qershorit. Ne kërkojmë kthimin e koalicioneve para zgjedhore, standarde të cilat Edi Rama erdhi në pushtet 2013, ndërkohë Partia Socialiste nuk dëshiron të ketë reformë zgjedhore. Patjetër ata i duan, siç e kanë marrë kaq vite, zgjedhjet në tavolinë me hile, me mënyra ekstraligjore, kërkojnë të marrin edhe zgjedhjet e vitit 2025. Edhe pse për disa javë ka munguar komunikimi me kolegët e shumicës, Çupi zbulon për RTS-n se ky komunikim ka qenë intensiv me faktorin ndërkombëtar, të cilët i kanë rekomanduar politikës shqiptare disa propozime për ndryshimet në kodin zgjedhor.